Krijohen 4 agjenci për zhvillimin rajonal. Ministri i zhvillimit urban deklaroi se kjo nismë do të ndihmojë në një grupim të zonave me tipare të përbashkëta zhvillimi, ndërkohë zëvendës kryeministri Niko Peleshi premtoi më shumë mbështetje nga qeveria. Jemi gjithë të një mendimi se për zhvillim të integruar të vendit, ku potencialet natyrore shfrytëzohen me kujdes dhe në dobi të qytetarëve, partneriteti dhe kohezioni social duhet udhëheqin hartimin e të gjithë instrumentave planifikues. Nevojat janë shumë të mëdha në qytete, mundësitë janë shumë të vogla, kështu që një ndryshim, një përmbysje e modelit të deridjeshëm të mbështetjes së bashkive nga qeveria qendrore është i nevojshëm. Kjo do të thotë që fondet tona, instrumentat tona të mbështetjes vendore duhet të disafishohen. Erjon Velia i tha se Shqipëria është e fundit në rajon përsa i përket thithjes së investimeve, ndaj kjo nismë pritet të ndryshojë situatën. Për të rikuperuar nga ky vit që fondet që janë destinuara proporcionalisht për popullatën e Shqipërisë dhe të rajoneve tona, ne të kemi më në fund mundësi të shfrytëzojmë edhe një zhdërvjellësi shumë më të madhe në përdorim. Ndërkohë, kryetarja e Shoqatës së Bashkive, njëkohësisht kryetare e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, ngriti një sër pikpyetjesh në lidhje me efektivitetin e këtyre agjencive. Agjencitë mos ishin thjesht një instrument planifikues, do duhej që të mbështeteshin dhe duhet të mbështeten me financa. Qasja e re për zhvillimin rajonal në Shqipëri fokusohet në ndërthurjen e politikave zhvillimore territoriale me instrumentat sektoriale dhe vendimarrëse.